Janë shpallur fituesit e Gremy Awards për vitin 2014. Ndarja çmimeve në botën e muzikës duroi një spektakël të vërtet me hapjen e tij nëpërmjet duetit të çiftit Beyoncé Jay-Z. Producenti u vlerësua në kategorinë bashkëpunimi më i mirë rap, ndërsa producenti i vitit ishte Pharrell Williams, i pranishëm në bashkëpunimet më të suksesshme të vitit që lan pas. And the Grammy goes to Daft Punk. Ata që rrëmbyen më shumë çmime në edicionin e 56 ishte dyshja Daft Punk, që pushtuan dëgjuesit me hitin e tyre Get Lucky. Ata u vlerësuan për albumin më të mirë, kënga e vitit, performancën më të mirë grup pop, dhe albumi më i mirë dance. Daft Punk rrëmbyen çmimet nga rival si Robin Thicke me Blurred Lines apo Bruno Mars me hitin e tij Locked Out of Heaven. Artistët e rinë në skenën muzikore Macklemore dhe Lewis morën çmimin për performancën më të mirë rap, këngën më të mirë rap si dhe albumin më të mirë për këtë rrymë muzikore. Video Student Eye e këngëtarit të suksesshëm Justin Timberlake u vlerësua si video e vitit bashkë me çmimin për këngën më të mirë R&B. Përveç ndarjes së çmimeve, skena e Grammy Awards u ndez nga performanca emrave të mëdhenj si Madonna, Katy Perry, Daft Punk apo Pink. Çmimet Grammy ose siç u quajtën në fillim çmimet gramafon, lindën në vitin 1959 si nderime për emrat e mëdhenj në fushën e muzikës.